kërkoshin për pagesën e muajit të shkurt, mars-prill, doshin informacion. Natyrisht, kjo nuk është gjë problematike e re. Problematiken e dinë edhe sportistat, pasi ne jemi detyruar të zbatojmë ligjet e shtetit shqiptar, pasi nuk janë miratu bilancet e vitit 2018, që që kemi buxhetin, pavarësisht se kemi të miratuar, e kemi të bllokuar. Gjendja e pandemisë ka bërë veten, e ne nuk mund të paguajmë një punë të pabame, kështu që do të respektojmë ligjet e shtetit shqiptar. I thash që do të bëjmë një shtesë kontratet për muajin qershor dhe korrik. Dhe në bazë shtesë kontratës, lojtarët do të paguajnë 100% në bazë punës që do bëjnë. Nëse skuadra nuk do paraqitet, natyrisht do shikojmë anën ligjore dhe e fundit krejt do luajmë me unën më të, nuk është ndonjë gjë. Shpresoj që gjejmë një zgjidhje dhe ta mirëkuptojnë situatën, qoftë të pandemisë, qoftë edhe familjarët që kanë të njerëz. Këto situata nuk i shërben punës, por unë nuk jam tip që dorëzohem dhe nëse ne do i kthehemi normalitetit, besoj që do marrim më të mirë nga skuadra. Po është një vendim që e kena marrë gjithë punët bashkë, duke pa situatën shumë vështirë që jeni ato kalu. Besoj se e keni marrë vesh edhe nëpërmjet mediave që ekipi pothuajse janë bërë 4 muaj pa pagu. Lojtarët ja bën gjë, ja kanë hequr ushqimin dhe nuk janë të ushqy, pra është një situatë që nuk është shumë kritike dhe është e pamundur më fol për futbollin këto kushte. Muaji i fundit që është paguar ekipi është paguar në muajin janar. Pra ekipi kërkon të shit paguhet për 4 muaj, ekipi kërkon të marrim muajin shkurt, muajin mars, prill dhe maj. Kurse pjesën tjetër të sezonit ne mund të pranojmë edhe me një pagë shumë minimale si ta vendosë klubi pa problem. Gjithsesi kërkojmë edhe zgjidhë sa më shpejt puna e lojtarëve Jabanxhi, puna e ushqimit tyre, edhe muaj shtesë, domethënë që mund të jetë muaj qershor edhe korrik që ne mund të pranojmë i pak shumë minimale, sigurisht që pagesa e shtëpive të lojtarëve Jabanxhi duhet të vazhdojnë, edhe sigurisht edhe pagesa e ushqimit. Ne mendojmë që duhet me zgjidh, ta na thonë që problemi ne ka këshilli bashkiak, por çfarë problemi të ka, ta mund të kenë një luftë politike ndërmjet njëri tjetrit, por çfarë problemi të ka ekipi edhe lojtarët, ta që çfarë fojt kanë ta të rrinë pa hangër, se kuptoj, apo mos të rritin një. U bë të sa kohë që kërkojmë një takim edhe për me gjetë një zgjidhje, nuk pa marrë një tillë. Kjo gjë do vazhdohet derisa të na japin një zgjidhje.